ishte një situatë gripale, sigurisht si herë e parë që vjen një grip i tillë, është më i fortë se sa gripi sezonar, flu, ose mirë thash, grip sezonar. Sepse ka një koeficient, si herë e parë, 1 me 2.53. Nësa gripi sezonar, është e kundërta, ka 1 me 0.3. Nësa në këtë moment tani jemi një situatë më shumë që nuk i përket mjekësisë, prandaj më vjen mirë që kanë nxjerrë edhe njerëz të tjerë si zotin Lisi apo zotin Meçi, që njerëz civil, sepse situata tashmë është civile. Nuk është më në dorë të mjekëve, sepse pam që mjekësia, por nuk ishte vetëm mjekësia e venditon e shqiptarëve. Mjekësia dhe virologët e gjithë botës folën shumë të politizuar. Prandaj dhe situata i dështoi nga dorë. Sepse të thuash njëherë, vër dorashka, vër maska, pastaj thua mos i vër. Nuk mbrojnë shumë, mbrojnë pak. Atëherë mjekësia erdhi, na ofroi mjetet e mesjetës. Dhe unë për vete si inxhinier, i shqetësuar për patjet e një kombi, unë e quajta që në fillim si një puzzle, si një gjë e gjës për ta zgjidhur, si një enigmë. Dhe pozicionin tim si inxhinier me koncepte të shëndosha në mjedis, në gjeoshkencë, në yoga, në mënyrën e ushqyerjes, këto janë koncepte që unë i kam trajtuar për 20 vjet. Fati im, a dëshira ime personale, po mua më ndihmuan shumë për të bërë sot që këtë enigmë, që doja t'i vija një emër, pa mbaruar kjo që quhet pandemia apo situatë, unë i vura një emër këto ditë të fundit që lodha me 10-ra me qindra fakte nga referenca nga studimet amerikane, italiane, gjithë botën po thuajse, sepse 2 muaj studiova dhe kam bërë dhe një libër, quhet Përballje me pandeminë në syrin e vëzhgusit të mbrojtjes së natyrës, dhe kam nxjerrë 101 vëzhgime. Dhe vëzhgimi i fundit mbrëm, pambrëm, ishte që kemi të bëjmë me mashtrim të madh.